Eva Longoria dhe veshja e saj e veçantë tërhoqën vëmendjen e pjesëmarrësve në një parti përnder të fondacionit të saj që Vanity Fair dhe kompania Chrysler zhvilluan në restorantin e këngëtares Beso në Hollywood. Fustani i zi prej mëndafshi me një dekolte për te normales, la në hije mikeshën e saj Victoria Beckham, që kishte veshur një fustan të stiluar vetë. Sytë të gjithëve ishin kthyer nga Eva. Gjatë mbrëmjes ajo pozoi për krah mikeshës së saj të ngushtë Kate Beckinsale dhe aktorëve të tjerë të Hollywoodit, mes të cilëve partneret e saj në Desperate Housewives. Gerard Butler ushtrua në një klinik rehabilitimi për shkak të abuzimit me substancat që përdor për të larguar dhimbjet. Aktori 42 vjeçar kërkoi ndihmë për problemet e tij tek Betty Ford Center, në këtë faqe interneti TMZ. Websajti sqaron se problemet e Butler nisën kur ai kishte dhimbje të mëdha, pas xhirimeve të filmit 300 në vitin 2006, që u pasua nga një tjetër incident gjatë xhirimeve të një tjetër filmi. Pasi u drejtua klinikës trija më para, ai pranoi se kishte probleme varësie nga ilaçet. Gjatë një intervistë së fundi, Butler kishte deklaruar se ishte e vështirë të përshtatej pas xhirimeve të një filmi aksion, siç ndodhi me rastin e 300. Kur përfundon xhirimet e një filmi, e gjithë rutina ndryshon dhe ti e kupton se s'do të bësh më diçka dhe ndihesh i humbur, tha aktori. Rosie Huntington-Whiteley, përveç pasarelave, vazhdon të pushtojë edhe kopertinat e revistave për shkak të lidhjes së saj. 24 vjeçaria është fotografuar së bashku me të dashurin aktorin britanik Jason Statham në aeroportin JFK, ndërsa i nështroheshin kontrollit të sigurisë. Pavarësisht diferencës së madhe në moshë, pasi Statham është 44 vjeç, marrëdhënia e tyre shkon më së miri. Çifti të dashuruarve ishte nisur drejt New Yorkut për të gjetur një shtëpi ku të jetojnë së bashku. Adele do të këndojë në shfaqjen e mbylljes e lojrave olimpike të Londrës. Organizatorët e koncertit deklaruan se 23 vjeçarja do të jetë pjesë e të ftuarve të eventit që do të përmbajë një përmbledhje të muzikës britanike të 50 viteve të fundit, e titulluar një simfoni e muzikës britanike. Performanca do të sjellë ekskluzivisht muzikë britanike nga artist britanik. Organizatorët thanë se nuk do të jetë vetëm një koncert pop, por ai do të sjellë gjithçka të mrekullueshme të muzikës vendase. Gjatë kësaj jave Adele u nderua me dy çmime British Awards si artistja më e mirë femër, si dhe për albumin e vitit.